Zëvendësja e Partisë Demokratike i na zhupa në një deklaratë për mediat nga Selia Blu, ka thënë se deputeti i Partisë Socialiste Abazi vijon me ndërtimin e tij pa leje, ndërkohë që ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se është duke e favorizuar ata. Zhupa ka pyetur kryeministrin nëse ky favorizim ka të bëjë me zgjedhjet e parakoshme në Bashkinë e Dibrës. Edhe pas denoncimit publik dhe pas denoncimit që kanë bërë banorët e zonës, një kat i tërë me qindra metra katror në zemër Tiranës vazhdon të ndërtohet pa leje, por me bekimin e Edi Ramës. Kjo shkelje e haptazi e ligjit ndodhë çdo ditë prej të paktën një jave. Ligji nuk e zë oligarkun e Edi Ramës, nuk e zë Sadri Abazin. Mira njerëz kanë hyrë në burg këto 3 vite dhe janë sot në qeli për një rregullim tjegullash, për një rregullim avllie. Por ata përfundojnë në pranga, qytetarët përfundojnë në pranga për gjën më të vogël edhe brenda shtëpisë së tyre. Ndërsa Sadriu i Ramës bën një kat të tërë pa leje tek stacioni i trenit, përqesh banorët, tallet me policët dhe asgjë nuk i ndodh. Fshinjët e oligarkut kanë lajmëruar policinë dhe i nukun para 2 ditësh. Ata u paraqitën, por u larguan pas 5 minutash pa marr asnjë mas. Ndërtimi vazhdon edhe në këtë moment që ne jemi duke bërë denoncimin.